Excellencies, my lords, my friends, members of the Anglo-Albanian Association, members of the diplomatic staff of the Albanian and Kosovo embassies, dear friends, there is nothing better than having the head of the state in an embassy. But when he comes to pay a visit in United Kingdom, where he was officially accepted by Prince Wales, High Royal Highness Charles, and being in a fantastic, glamorous gala like the one that we had yesterday night is even much better. Now, tonight, we are going to conclude the work that started in 2012. All of you in this room have contributed to make the 100th anniversary of Albania a big celebration in this country. And I would like to thank you all for the help and assistance you have given to our embassy through the activities, through the events that we have organized, culminating with the place of the Albanian National Herald Skanderbeg in Bayswater. Your contribution didn't go without being seen in the course of years. We have friends in this country from the House of Lords, from the administration, from the organizations who have dedicated so much time to make Albania more visible in this country, to attract the attention of the Brits as a country which it is really somewhere in a corner of Europe, but it has such a big meaning for many, many people in this country. Tonight, I have the honor and privilege to be here in this historical day of the visit of President of Albania, His Excellency, Mr. Presidenti Nishani, who generously has offered a number of decorations for those who have dedicated so much time for Albania. I know that there might be many others, but in the years to come I'm quite sure that they will also be privileged to be granted different various decorations. Mr. President, thank you very much for being so generous with these 6 people who are going to be decorated tonight, and I would have the privilege to pass the floor to you. Thank you. I nderuar Zoti Ambasador Berisha, të nderuar miq britanik, dashur bashkëdhetar, të nderuar zonja dhe zotëri. Sot kam kënaqësinë e veçantë që në kuadrin e vizitës sime në Londër të shpreh në emrin tim dhe të popullit shqiptar mirënjohjen prej disa prej miqve më të mirë të Shqipërisë, të shqiptarëve, të cilët I kanë këta një vend të mrekullueshëm siç është Britania e Madhe. Honorable Mr. Ambassador Berisha, distinguished British friends, dear compatriots, distinguished ladies and gentlemen, I have the special pleasure tonight in the framework of my visit to London to express in my name and also in the name of the Albanian people the gratitude of some of the best friends that Albania and the Albanians have in the marvelous country such as the United Kingdom. Kjo miqësi bazohet në një traditë marrëdhëniesh disa shekullore, për cilët ne shqiptarët kemi detyrimin
që për miqt që na kanë mbështetur në ruajtjen e identitetit tonë etnik, në krijimin e shtetit shqiptar dhe sot për ngritjen e shtetit së drejtës të shprehim mirënjohjen tonë më të ndjerë dhe më të thellë. This friendship is based on a centuries-old tradition of relations for which we Albanians have the obligation to express our most heartfelt and deep gratitude to the friends who have provided their support in the preservation of our ethnic identity, establishment and foundation of the Albanian state, and today in building the rule of law. Kushto e kujton gjestin e Lord Beaconsfield, Benjamin Disraelit, që për të mos e lejuar coptimin e trojeve shqiptare, në vitin 1878 dërgoi flotën britanike për të prishur traktatin e Shën Stefanit. Everyone recalls and remembers the gesture of Lord Beaconsfield, Benjamin Disraeli, who sent the British fleet in 1978 to break the Treaty of St. Stephen, preventing the partition of the Albanian territories. Dhe me siguri që Shqipëria e dalë nga konferenca e Londrës në 1913 do të kishte qenë më e vogël se kjo që është sot, nëse Britania e Madhe nuk do të kishte ndikuar për të kufizuar kërkesat e ndonjë fuqie tjetër të madhe që kërkonte coptimin e Shqipërisë. For sure, Albania, that came out of the London Conference in 1913, would have been much smaller today if it would not have been for the Great Britain exercising its influence to halt and limit the demands of another great power that was seeking to partition Albania. Nuk mund të lë pa përmendur dhe rolin e kontributit e të dërguarve britanik në thirrjen e Kongresit të Lushnjës dhe në përgjithësi në ndërtimin e institucioneve të shtetit shqiptar në vitet 20, por dhe ndihmën që Britania e Madhe i dha Shqipërisë gjatë luftës së dytë botërore, pa harruar as pak se pas luftës, Britania e Madhe ishte fuqia që bëri përpjekje serioze për ta çliruar Shqipërinë nga diktatura staliniste më e egër në Europë. When we speak about historical events such as the Congress of Lushnja, we have to mention the role of the British envoys in organizing it and in building general state institutions during the 1920s. And we cannot forget mentioning also the support which the Great Britain provided and gave to Albania during the Second World War, without forgetting at all that after that particular war, the Great Britain was the power which made serious efforts to free Albania from the most vicious Stalinist dictatorship in Europe. Një ngjarje tjetër shumë e rëndësishme për shqiptarët, pas shpalljes së pavarësisë, ishte çlirimi i Kosovës nga regjimi Miloševićit dhe pavarësia e saj, që padyshim nuk do të kishte qenë e mundur pa ndihmën shumë thelbësore të Mbretërisë së Bashkuar. A very important event for the Albanians after the proclamation of Albania's independence was the liberation of Kosovo as well from Milošević regime and its independence, which undoubtedly would not have been possible without the very fundamental assistance of the United Kingdom. Historia e bashkëpunimit mes dy vendeve tona është e larmishme. Our history of cooperation between our two countries is a very diversifying one. Udhëtar eksplorues britanik udhëtuan nëpër Shqipëri dhe u dashuruan me këtë vend. Shkruan për këtë vend dhe e bën të njohur këtë vend në botë. The British exploring travelers wandered around Albania and fell in love with our country, wrote about it and made efforts to introduce Albania around the world. Ata i mbështetën shqiptarët në përpjekjen e tyre për zhvillim dhe pavarësi. Prandaj, nuk mund të lëhet pa përmendur kontributin e Lordit Byron në prezantimin e shqiptarëve përmes poemës së tij të famshme Childe Harold's Pilgrimage, por edhe të udhëtares dhe antropologes Edith Durham, që me punën e palodhur e titanike për njohjen e çështjes shqiptare dhe pavarësinë e Shqipërisë mori titullin honorific mbretëresh e malësorëve.
They also supported the Albanians in their efforts for development and independence. That is why I cannot resist from mentioning here the contribution of Lord Byron, who introduced the Albanians in his famous poem Childs Harold, Pilgrimage, and also the traveler and anthropologist Edith Durham, who through her tireless and titanic work to recognize the Albanian cause and independence, received by us the honoring title of Highlanders Queen. Por mirënjohje dhe respekt të veçantë meritojnë edhe shkrimtarë e politikanë të tjerë britanik të hershëm apo të sotëm, si William Martin Lee, Henry Holland, John Hophouse, Aubrey Hubbard, Owen Pearson, koloneli Buckley Hill, David Smiley e shumë të tjerë. But a great deal of gratitude and special respect deserve also the other British writers and politicians, old or present ones, such as William Martin Lee, Henry Holland, John Hophouse, Audrey Hepburn, Owen Pearson, Colonel Buckley Hill, David Smiley, and many others. Por sot, përmes dekorimit, dëshiroj të shpreh mirënjohjen për disa prej atyre që aktualisht e mbështesin Shqipërinë dhe shqiptarët në përpjekjet e tyre për të qenë pjesë e denjë e vlerave të familjes evropiane dhe euroatlantike. Today, through this award ceremony, I would like to express the gratitude to some of them who are actually supporting Albania and the Albanians in their efforts to be worthy part of the values of the European and Euro-Atlantic family. Njerëzit që kanë vlerin të dekoroj sot janë ndër ata të cilët janë angazhuar me pasion dhe përkushtim për të zhvilluar më tej miqësinë e hershme mes dy vendeve dhe dy popujve. The people who I'm honored to award today are among those who are engaged with passion and dedication to further develop the old friendship between our two countries and peoples. Njëri prej tyre është fort i nderuari Lordi Watson, i cili është kryetari i fondacionit të Cambridge, kryetari emeritus ndërkombëtar i Unionit Anglisht-Polësve dhe presidenti i shoqatës britaniko-gjermane dhe shumë institucione të tjera. One of them is the Right Honorable Lord Alan Watson of Richmond, who serves as the chairman of the Cambridge Foundation, is the emeritus chairman of the International Union of English Speakers, and president of the British-German Association, and many others as well. Ai është një mik i shquar dhe i nderuar i shqiptarëve dhe me një eksperiencë të tij të gjatë, shumë llojshme si akademik e politikan, ai ka dhënë një kontribut të veçantë për evidentimin e vlerave shqiptare në Mbretërinë e Bashkuar. He is a very distinguished friend of the Albania and counts on his long and plentiful experience as an academician and politician to provide a special contribution in evidencing and pointing out the Albanian values in the United Kingdom. Ndjehemi të nderuar që ai e ka vizituar vendin tonë shpesh dhe që është një njohës shumë i mirë i Shqipërisë. We feel honored to have him visiting our country quite often and for him being a very good connoisseur of Albania. Po kështu, edhe fort i nderuari Lordi Bates, nën sekretari i shtetit për çështjet e brendshme, ka dhënë një kontribut të vyer për njohjen e Shqipërisë. The same goes for the Right Honorable Lord Michael Walton Bates, Under Secretary of State for Domestic Issues, who have provided a precious contribution for the recognition of Albania. Ashtu si paraardhës të tij britanik, ai është ndër të vetmit sot që e ka përshkruar Shqipërinë nga njëri skaj në tjetrin në këmbë, me rastin e Olimpiadës së Londrës së vitit 2012, duke I dhënë kështu Shqipërisë një vëmendje të madhe në mediat botërore. The same as his British predecessor, he is among the rarest today that has walked and crossed throughout every corner of Albania on foot on the occasion of the London 2012 Olympics by bestowing a huge world media exposure upon our country. Si politikan me eksperiencë, ai ka dhënë një kontribut domethënës edhe në jetën politike të Shqipërisë sotme. In the capacity of an experienced politician, he has provided a meaningful contribution also to the present political life in Albania. Gjithashtu, historiani dhe gazetari mirënjohur
Sir Noel Malkol, i cili është dhe presidenti i shoqatës anglo-shqiptare, është një mik tjetër i shquar shqiptarëve, të cilin kam nderin e veçantë ta dekoroj sot. Also, the well-known historian and journalist Sir Noel Malcolm, who is also the president of the British Albanian Association, also represents another distinguished friend of the Albanians whom I have the honor to award today. Kontributi i tij në njohjen e historisë dhe çështjes Kosovës meriton mirënjohje të madhe. His contribution in knowing and recognizing the history and the issue of Kosovo deserves a huge gratitude. Një tjetër mik i mirë i shqiptarëve është edhe David John Lloyd, i cili meriton plotësisht mirënjohjen tonë. Another good friend of the Albanians is also Mr. David John Lloyd, who fully deserves our gratitude. I dërguar në Shqipëri me detyrë nga qeveria e madhërisë saj, ai ka asistuar me përkushtim qeverinë shqiptare në projektet ushtarake të sigurisë. While serving as a special envoy of Her Majesty government, he assisted with dedication the Albanian government in military and security projects. Pas mbarimit të misionit në Shqipëri, ai nuk e harroi atë. Dhe çështjen shqiptare në Mbretërinë e Bashkuar e promovoi në vlerat historike të saj. After finishing his mission in Albania, he did not forget it. On the contrary, he returned as a promoter of the Albanian historical values and cause to the United Kingdom. Vendosja e bustit të heroit ton kombëtar Skënderbeu në Londër nuk do të kishte qenë e mundur pa përfshirjen intensive dhe shumë bindëse të tij. Për këtë ne i falemi nderit Zotit Lloyd. The placement of our national hero Skanderbeg bust and its erection in London would not have been possible without his extensive and convincing involvement. We say thank you to you and we are grateful for this to Mr. Lloyd. Një nderim të veçantë meriton dhe Zoti Aleksandr Duma, i cili ka merita të veçanta e të mëdha në rindërtimin e misisë shqiptaro-britanike. Ai është një antar i vjetër i shoqatës anglo-shqiptare dhe kryetari i saj në vitet 2005-2012. A special honor belongs deservedly to Mr. Alexander Duma, who has special and great merits in rebuilding of the Albanian-British friendship. He is a senior member of the Anglo-Albanian Association and served as its president during 2005-2012 period. Zoti Duma ka qenë konsul nderi i Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar në vitet 1992-1994 dhe iniciator i qendrës për studimet shqiptare në vitin 1998. Mr. Duma served also as an honorary consul of Albania in the United Kingdom during the years 1992-1994 and initiated the Center for Albanian Studies in 1998. Si ekspert në fushën e financave dhe ato ndërkombëtare, gjatë gjithë këtyre viteve, ai nuk ka rreshtur së promovuari vlerat dhe potencialet e Shqipërisë. As an expert in finances and international affairs, he never stopped throughout these years to promote Albanians' best values and potentials. Dhe së fundmi, por jo më pak i rëndësishëm, është diplomati i shquar Zoti Stefan Nesh, i cili gjatë kohës që ka shërbyer në Shqipëri, në emër të qeverisë së madhërisë së saj, fillimisht si i ngarkuar me punën me pas ambasador, ka dhënë një kontribut të shquar në forcimin e marrëdhënieve midis dy vendeve tona. And last but not least comes the distinguished diplomat, Mr. Stefan Nash, who during the time he served in Albania on behalf of Her Majesty's government, initially as a charge d'affaires and later on as ambassador, provided a distinct contribution to strengthen the relations between our two countries. Ai është personi që hapi përfaqësinë diplomatike britanike në Shqipëri në fillim të viteve 90 dhe vuri themelet e reja të këtij bashkëpunimi. He was the responsible person for opening the British diplomatic residence representation in Albania in the beginning of 1990s and established the foundations of this cooperation. Të nderuar zonja dhe zotëri të dashur miq. Shqiptarët ndjehen të nderuar të kenë
miq të tillë në Mbretërinë e Bashkuar dhe në botë. Distinguished ladies and gentlemen, dear friends, Albanians feel honored to count upon and have such good friends in the United Kingdom and the world. Për kontributin dhe aktivitetin e tyre në promovimin e vlerave historike, kulturore dhe nxitjen e bashkëpunimit mes dy vendeve, ata e meritojnë plotësisht mirënjohjen time si kryetari i shtetit dhe të gjithë shqiptarëve. They fully deserve my gratitude in the capacity of the head of state and that of all the Albanians for their contribution in encouraging the promotion of historical and cultural values and for urging the cooperation between the two countries. Faleminderit dhe urime. Addressed to the recipients of these decorations as well as to this distinguished audience. So we'll start to deliver the decorations by inviting Lord Watson, who is the winner of Fortunerori Lord Alan Watson të Richmond CBE, dekorator Gjergj Kastrioti Skënderbeu, për kontributin e veçantë të çmuar në forcimin e miqësisë midis Republikës së Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar Britanisë së Madhe dhe Irlandës Veriut, si dhe në promovimin e çështjes dhe vlerave historike shqiptare. Numri i dekretit 8836 i shkruar me 5/12/2014 dhe nënshkruar nga Presidenti i Republikës zoti Bujar Nishani. The President of the Republic awards the Right Honorable Lord Alan Watson of Richmond CBE the George Kastrioti Skanderbeg Medal in recognition of the special and precious contribution provided to strengthen the friendship between the Republic of Albania and the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and also in promoting the Albanian issue and historical values. The President, Bujar Nishani. Mr. President, Your Excellency, Mr. Ambassador. You said, I think, at one point in your remarks that Albania was in a corner of Europe. You were speaking, of course, geographically. At every other level, I would say Albania is at the heart of the idea of Europe. And the other thing is, in the citation, you were kind enough to refer to me as a connoisseur of Albania. And I thought about that for a moment, because it's perfectly true that from my very first visit to Tirana, I have felt that this is a country of which you can be a connoisseur, of its hospitality, of its music, of its scenery, of its wine, and of its all people. And I have enjoyed Albania enormously, and I look forward to further visits in the future. I am honored to receive this decoration. Lord Michael Bates, because there is a very serious vote in the House of Lords tonight, so he may to come. But he sends all the best regards to the President and to all others who are decorated tonight. So we pass to Sir Noel Malcolm, I cili merr dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu për kontributin e veçantë të përçmuar në forcimin e miqësisë midis Republikës së Shqipërisë dhe Mbretërisë Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës Veriut, si dhe në promovimin e historisë të çështjes shqiptare. Dekreti me numrin 8838 i datës 5/12/2014 shkruar nga Presidenti i Shqipërisë zoti Bujar Nishani. President of the Republic awards Sir Noel Malcolm the George Kastrioti Skanderbeg Medal in recognition of the special and precious contribution provided to strengthen the friendship between the Republic of Albania and the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and also in promoting the Albanian issue and history. President of the Republic, Bujar Nishani. Shkëlqësia juaj, zoti President, shkëlqësia juaj I dashur zoti Ambasador. Ju falenderoj shumë. Jam shumë I lumtur. Është një ide I madh për mua dhe mund të them plotësisht I papritur. Për fat të mirë, tashti kam përfunduar një libër për historinë e një familjes shqiptare nga periudha e Renesansës. Libri im do të botohet në vitin që vjen.
Shpresoj se do të interesojë juve, zoti president, dhe të gjithë shqiptarëve. Sepse nuk kam humbur kurrë interesin tim për historinë e shqiptarëve në Kosovë edhe në Shqipëri. Është një histori, më duket, me shumë rëndësi, jo vetëm për Ballkanin, por edhe për gjithë Evropën. Faleminderit shumë. Presidenti i Republikës i akordon zotit David Lloyd dekoratën Nën Tereza për kontributin e veçantë të çmuar në forcimin e misisë së Republikës së Shqipërisë, Teritorisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut, si në promovimin e vlerave historike dhe të çështjes shqiptare. President Republic awards Mr. David Lloyd the Mother Teresa Medal in recognition of the special and precious contribution provided to strengthen the friendship between the Republic of Albania and the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and also in promoting the Albanian issues and historical values. The President. Thank you very much, Mr. President, Mr. Ambassador. I had invited Lord Hunt of Wirral to come this evening, but he's an absentee like our colleague here who couldn't come this evening. It was a very important meeting in the House, which affects a lot of people. I love Albania, and in the predecessor to yourself, in his office, there is a small bust of Skanderbeg, and we discussed whether that should come to London or not. There was a big discussion on it which went on for an hour. I decided, in fact, it was too small, we ought to have something bigger. So, in fact, we did have something bigger, and it's now erected. In response to this munificent presentation, I have a small presentation which will eventually come to you. It's being prepared at the moment. Mount Borussia has a copy of a map which was printed in St. Petersburg in about 1840. We don't know the exact date, but it shows Albania as a far bigger country than even you knew it was. Which he keeps under his bed. I will get a copy sent to you. If no one hijacks it along the way, you can put it under your bed. Now comes Mr. Alexander Duman, the dekoratën deri i kombit për kontributin e veçantë të çmuar në forcimin e misisë midis Republikës së Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut, si dhe në promovimin e çështjes dhe të vlerave historike e kulturore shqiptare, lëshuar me 5/12/2014. President Republic awards Mr. Alexander Dumas the Nation's Honors Medal in recognition of the special and precious contribution to cultural values as well. President Republic, we understand. Jam kaq shumë krenar dhe ndor që jam sot këtu për të marrë këtë dekorat. Me vjen si një vetësi shumë e madhe se të dekorohem në Republikën e Shqipërisë. Edhe pse jam me gjatë tim të shqiptar. Unë jam lindur në Britanik të Bashkuar. Jam lindur këtu. Dhe nuk pata mundësi të shkija Shqipëri deri në vitin 1999. Deri atëherë, një vizitë e tillë ishte e pamundur. Edhe ashtu, nuk jem më pak shqiptar. Isha shumë i kënaqur të në Presidenti Berisha, të bërëm antar i delegacionit shqiptar në Romë, i cili rivendosi marrëdhëniet diplomatike mes Shqipërisë dhe Mbretërisë. Dhe të jetë një nga nënshkruajtë e dokumentit në emër të Shqipërisë. Pas rivendosjes, ishte në i madh të bëm përfaqësuesi i parë Shqipërisë në Londër dhe me rangën të perurë konsolidetit. Ishte përfaqësuesi i vetëm shqiptar për më shumë si një vit. Dhe emri im ishte i vetëm në listën diplomatike e Londrës në titullin shqiptar. Shqipëria im ishte ambasada e parë. Mendoj se ishte në gjendje të bashkoj aty ku im atë kishte lënë në vitin 1969 dhe në të vërtet të regjistroj vizat në të njëjtën libër
që a i kishte përdorur 22 vjet përpara. Që atëherë, unë kam qenë një kënaqur të vazhdoj qëllimet e parajtim dhe rishtrumës për të sjellë së bashku popullin shqiptar dhe atë britanik. Dhe të përpiqem për të krijuar lindje të forcës maskule. Tashti Shqipëria është thërmanuar mirë, siç duhet, me profesionalizëm dhe me entuziazëm të duhur nga ana e ambasadorit tonë norvegjez. Dhe të kuptarit e vendit dhe popullit të saj është aq shumë më i përhapur. Jam një mbështetës entuziast i Bashkimit Evropian dhe pres të shoh antarësimit të Shqipërisë në kohën e futbollit. Jam i kënaqur që kam qenë në djegje të kontribuoj në gjithë këtë brenda kurrizimeve të mia. Të presidenti Nishani. Zotit Steven Nash, për merita të veçanta civile, për kontributin e veçantë të çmuar në forcimin e miqësisë midis Republikës së Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut, si dhe në promovimin e Shqipërisë, lëshuar me datën 5/12/2014. The President of the Republic awards Mr. Stephen Nash the title for Special Civil Merits in recognition of the special and precious contribution provided to strengthen the friendship between the Republic of Albania and the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and also in promoting Albania as well. President of the Republic, Presidenti Nishani. Mr. President, Ambassador, Your Excellencies, Lords, Ladies and Gentlemen, it's a great honor for me to receive this declaration from you. And I can speculate that this stems from partly from my period in Tirana during the 1990s, but perhaps more from my work with the Anglo-Albanian Association during the past 4 years or so. I'd like to make the point that the running of the association is very much a team effort. Indeed, I think that all our Anglo-Albanian Association office holders, Pat Swire, the Secretary, Phil Logarezzi, Treasurer, Albert Kochi, the Membership Secretary, are all here with us this evening. And I would also mention one other board member, Patricia Nugent, also here this evening, who preceded Pat Swire as Secretary and who has been a most important element of continuity for the Anglo-Albanian Association. And incidentally, she was also a great champion of promoting a proper memorial for your national hero candidate here in London. I'd also like to thank these members of the Anglo-Albanian Association team who generously give their time for the benefit of the association and without whom we would not be where we are today. I'd also like to add our appreciation of the role played by Sir Noel Malcolm, our President, who maintains a reassuring link with us from his vantage point in All Souls. Looking back to the 20th century, we are conscious of the debt we owe to our founder, Aubrey Herbert, and to the illustrious Edith Durham, who filled the role of Secretary in the early days. We are also thankful to those who have nurtured and continue to nurture relations between Britain and Albania, including the Association's former chairman, Alexander Dumas, and former board member, Betula Destani, diplomat and publisher extraordinary. Finally, I would mention the Embassy of Albania itself and Ambassador Malgorisha. For as long as I have been involved with the Anglo-Albanian Association, the Embassy and its staff have opened their doors to us and encouraged our progress, and we have collaborated in many events. Suffice it to say that without this support, we would not have achieved what we have achieved. Thank you, Ambassador Marisha, and thank you to your dedicated staff. I can say, Mr. President, that we in the Anglo-Albanian Association will continue to provide a channel for links between Britons and Albanians, with the aim of fostering further good relations between our two countries.